falenderoj që më ke dashur, të falenderoj që dërgove birin tënd, Zotin tonë Jezu Krisht, në botë për të më shpëtuar dhe për të më çliruar. Unë besoj në fuqinë dhe hirin tënd, që më mbështet dhe më rivendos. At i dashur, më prek tani me duart e tua shëruese, sepse besoj se vullneti yt është që unë të jem mirë në mendje, trup dhe shpirt. Më mbulo me gjakun më të çmuar të birit tënd, Zotit tonë, Jezu Krishtit, nga maja e kokës deri te thembra e këmbëve. Hiq çdo gjë që nuk duhet të jetë në mua. Çrrënjosni çdo qelizë të pashëndetshme dhe jo normale. Hapni çdo arterie ose venë të bllokuar dhe rindërtoni dhe rimbushni çdo zonë të dëmtuar. Largoni çdo inflamacion dhe pastroni çdo infeksion me fuqinë e gjakut të çmuar të Jezusit. Lëreni zjarrin e dashurisë suaj shëruese të kalojë nëpër gjithë trupin tim, për të shëruar dhe për të bërë të reja çdo zonë të sëmurë, në mënyrë që trupi im të funksionojë ashtu siç e keni krijuar të funksionojë. Prekni gjithashtu mendjen dhe emocionin tim, madje edhe gropat më të thella të zemrës sime. Mbush gjithë qenien time me praninë, dashurinë, gëzimin dhe paqen tënde, dhe më afro gjithnjë e më shumë pranë teje, në çdo moment të jetës sime. Dhe Atë, më mbush me frymën tënde të shenjtë, dhe më fuqizo të bëj veprat e tua, në mënyrë që jeta ime t'i sjellë lavdi dhe nder emrit tënd të shenjtë. Unë e kërkoj këtë në emër të Zotit Jezu Krisht. Amen. Thank you.